Mirë se ju gjej dhe sot takojmë bashkë për të mërkurë dhe datës 8 shtator 2021 si çdo ditë në Ora News, emisionin Ora Juaj, për orën 7 deri në orën 9. Nga hëna në shtu në pjesë parë pas syrë e shtypit dhe në pas komunikimit tonë përditshme ju përmes telefonatave në studio dhe jo vetëm. Ndalemi tek pas syrë e shtypit, titulli kryesor i gazetës shqiptare për votimin e sotëm, analiza e zgjedhjeve, Rama llogari të vetë dhe pse nuk u arrit maksimumi. Gjiknuri analizë rezultatit të zgjedhjeve dhe ndryshime. Në statut, Edi Rama është i pakënaqur që mandatin e tretë nuk e fitoi me maksimumin e Bastit Kuçit, atë të 78 mandateve, por vetëm 74. Pakënaqësi u shprehu me dyert mbyllur atyre që maksimalizuan votën personale, por jo atë të Partisë Socialiste. E lexonit plot në faqen 4. Reforma në drejtësi Kim Shëba do të vazhdojë të mbështesë Shqipërinë, BE-së Oreka sillim edhe 9 milion euro për drejtsinë, ambasadorja, drejtuesi dhe institucionet e drejtësisë të ecin përpara për të dhënë më shumë rezultate. Në faqen 3. Kreu i PD-s agenda e vizitës së Merkel në Shqipëri, ambasadori gjerman takon Bashën. Në faqen 3. Opinion nga Baton Haxhiu, vallëzimi i fundit i Edi Ramës. Në faqen 20. Opinion nga Mehmet Elezi, Europës, leksionet mbrapshta me kanun. Në faqen 21. Zbulimi, administratori në Arati, sërish kokainë në kontenerët e Alba Exotic Fruit. Në faqen 6, pandemia sërish shifrat larta nga Covid regjistrohen 740 raste të reja brenda 24 orësh. Në faqen 9, shmangeni një bjerje të pamerituar zoti kryeministër nga Josif Papagjoni. Në faqen 19. Ndërkohë vijoj me telegrafin bëhe viza shqiptarve pas së zbarkimit të klandestinve dhe indianve, kufit e Shqipëris, si Han Paporta, ardhja e klandestinve arab, Bangladeshas dhe mira indian ditët e fundit kanë detyruar 9 vendet e BE-së Anglinë, Zvicrën, Turqinë dhe tjerë që të blokojnë lëvizjen e lirë të shqiptarve, të cilët duhet të plotësojnë një formular dhe vetëm pasi të jepet miratimi do të lejohen të lëvizin. Lëndja e klandestinve dhe refugjatëve ka detyruar vendet e BE-së ta klasifikojnë Shqipërinë si vend me rrezik, duke vendosur karantinën e detyrueshme, ja lista e plot e shteteve. Në 9 muaj mbi 7000 biznese ulin qepenin, pandemia, mungesa e ndihmave nga shteti si dhe taksat e larta të bashkive po falimentojnë bizneset, pandemia që nisi në 2020 u shoqërua me mbylljen në 9584 bizneseve dhe 43000 pa punë. Klientelizmi me paketat 1 dhe 2 bëri që situata e rëndë të transferohet edhe në 2021, ku deri tani janë mbyllur 7000 biznese. Palet e treta kanë kujdes me subjektet e kaluara në regjistrim pasiv. Në faqen 8. Sekretariati i ri i PS-s Rama jep porositë e fundit 3 ditë para kuvendit. Gjiknuri nuk ka pakënaqësi, PS pritet të ndryshojë statutin. Në faqen 2, mbi 40000 migrantë drejt BE-së, refugjatët mbushin Pogradesin, kontrabandistët dhe policia fitojnë mbi 40 milion euro për kalimin tranzit. Në faqen 7. 1 km rrugë 22 milion euro i hapet drita jeshile koncesionit të rrugës Tuman Kashar. Falsifikatorët e UNAZ-s kërkojnë 544 miliard lekë. Në faqen 9, flet profesor doktor Kastrion Islami, Shqipëria po shkërmoqet nga korrupsioni, perversiteti, mediokriteti dhe mbështetja e turpshme. Gjithçka është e qëllimshme për të goditur identitetin shqiptar, do ishte luks i madh të merreshim me shkeljet kushtetuese kur vendi po i tronditen themelet dhe ekzistenca. Në faqen 4 dhe 5, sociale dhe ekonomi, jashtë mashtrojnë kompanitë në pagetim të kosit për fëmijët, frutat e thata të kontaminuara me kronobakter. Rruga Kardiç del Ving llabron edhe 15 milion euro të tjera në faqen 8 dhe 9. Kadare dhe muzika, rëfimi profesor doktor Agronficos në korpusin letrar di Ismail Kadares, romani kronik në gur, e afirmoj si shkrimtar dhe gjirokastrën e futi në hartën e botës në faqen 16 dhe 17. Opinion dhe koment, Basha nuk mund të synoj pafundësisht pjatën nga Çimpeka. Në faqen 6, pse Sami Frashi zgjodhi Belçin si kryeqytet i Shqipërisë. Nga Gjevair.
e qari në faqen 10. Ndërkohë shohim gazetën liberale me lajmin kryesor për botimin e sotëm në prag të kufizimit të udhëtimeve. Rritja e numrit të infektimeve ditore rrezikon që Shqipëria të dalë nga lista e vendeve të sigurta të BE-s 3 muaj pas heqjeve të kufizimeve të udhëtimeve në këto vende. Kjo çështje do diskutohet sot mes ambasadorëve të vendeve të Unionit, ndërsa rrezikon edhe Serbia, Kosova, Maqedonia dhe Mali zi dolën nga kjo listë në 30 gusht. Ky vendim mund të kthejë lëvizjen vetëm për arsye thelbësore. Në faqen 43. Thuman Kashar, gjykata i hap dritën jeshile, shfuqizohet urdhri i anulimit të projektit koncesionar të fituar nga kompania Gjener 2. Në faqen 5. Rritet në treg çmimi i miellit buka drejt trentimit 10 deri në 20 lekë më tepër. Në faqen 5. Politikat publike si pronë e qytetarëve, a jemi të vetëdijshëm nga profesoresh Arlinda Ymeraj. Rritje shpejt çmimet e importit në revansh. Editorial nga Baton Haxhiu, vallëzimi i fundit i Edi Ramës në faqen 7 dhe shkrimi përmbyllës, koment çfarë do të bëj Merkel pas zgjedhjeve parlamentare. Ko vjoj me mapon. Tenderi uniformave SPAK zgjeron hetimet me 2 zyrtarë të tjerë, pavarësisht se s'kan pranuar të firmosin, 2 zyrtarë dhe Ministrisë së Brendshme, Aurora Mulla dhe Ylber Pjetër Nikaj, janë marrë në pyetje nga SPAK si persona në dieni të çështjes. Tenderi është zhvilluar në maj 2020, dhe deri më tani nga ana e prokurorisë janë marrë në pyetje vetëm drejtues të nivelit të dytë apo specialist të ministrisë. Për 25 milion eurot që do të prokuroreshin, ka qenë në dieni dhe interesuar edhe grupi mafioz Ndrangheta që në vitin 2017, siç doli në përgjimet e publikuara në janar të këtij viti, por me sa shihet nuk kanë qenë në dieni drejtuesit e institucionit pasi asnjë prej tyre nuk është thirrur nga organi i hetimit. Në faqen 3. Alba Exotic Fruit nuk ndalet kapet për herë të 5 me kokain. Në kontener dhe banane, një kompani po thyen në rekord në transportin e kokainës në vendin ton për mes kontenerve me banane, kur stasi e kapur dje në portin e Durrësit është e 5-ta vetëm në pak muaj. Në faqen 5, ide këndvështrim pse dështoi Amerika në Afganistan. Ka Henry Kissinger, ka Martin Evans, ne nuk jemi të përgatitur të jetojmë në një shoqëri të mbikëqyrjes masive. Opinion nga mapo.lot, çmimet rriten nga do, po kemi halle të tjera. Në faqen 7, siguria rrugore, policia arreston 34 shofer, heq 209 patenta në 72 orë mbi 7000 gjoba. Ndima BE 14.2 miliard euro për vendet e zgjerimit, përfiton edhe Shqipëria. Rajoni dialogu Kosovë-Serbi, takimi i dy delegacioneve në pikë pyetje në faqen 14 dhe shkrimi përmbyllës, koment nga Ardan Fuga. Fati i trisht i njerëzve të mëdhenj të kombit. Ndërkohë vjoj me standardin, lajmi kryesor për sot, me dy erë të mbyllura. Mbledhja me sekretariatin thellohet për plasja brenda PS-s. Ballas shkon në takim, gjiknuri e shpërfill Rama, kush luftoi për vota personale ndëshkohet. Në faqen 3. Situatë tensionin PD, Berisha i sigur për prezencën në parlament, ambasada shton presionin, Basha ende hesht. Në faqen 2, era e katërt brenda 2 muajve, kape sërish droge fshehur mes bananëve në kontenerin Alba Exotic Fruit. Shembull humanizmi, komunitetet fetare të Shqipërisë i bashkojnë presidentit për të përkujtuar Nën Terezën. Në faqen 2, ngjarjet në Cetin, malizim mes kaosit dhe rrezikut për destabilizim ndërkombëtar, thirrje për dialog. Opinion nga Frank Shkreli, liria s'është kurrë më shumë se një brez largzhdukjes. Në faqen 10, 13 fakte tronditëse të krizës së reformës në drejtësi nga Petrit Vasili. Në faqen 11.
Në një javë 6166 prekur, alarmi nga COVID-19, Shqipëria arrin nivelet e infektimeve si në shkurt 2021. Në faqen 6, je gabim, kryeparlamentari i Kosovës, kritika Ramës për takimet me Vučićin ulu me shqiptarët. Në faqen 4, pastori Agil Pano të mbrohet ligji për martesën çiftet e LGBTI-së po favorizohen me strehimin. Në faqen 7. Mirë, këto ishin titujt e gazetave që kishin përritur redaksin ton deri në këto orë parë të mëngjesit, ne kthehemi në studio dhe vijojm programin me telefonata e bashkëbisedimit ton me ju. Duke filluar nga ky moment deri në orën 8:55 minuta, kjo është pjesa e parë. Ora 7:12 minuta. 04-234-4720 dhe 069-670-24 janë dy numrat e telefonit me të cilët ju mund bëni pjesë e bisedës në studio, por pashtu mund të ndiqni edhe shkruani për mes rrjeteve sociale. Ju kujtoj që jemi në transmetim në Ora News në kanalin 43 në digital, në radio Ora 96.7 MHz si edhe në live stream oranews.tv për të ndjekur pra çdo zhvillim që ndodh në vend dhe jo vetëm për të përditësuar me informacionin më të fundit. Kemi telefonat e parë për sot, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Gdozi, urime për emisionin. Simi jam. Pa. Kam një mesazh për komisariatin. Nuk është politike, nuk është me fjalë. Jepi. Është mesazh i rregullt. Për komisariatin numër 2. I them komisariat numër 2. Duhet eksimi të keni këtu. Hajdeni. Se la babën e këtë dhe fut në dhe. Pa u fut në dhe. Ma pa prap bin telefonatat. Se keni frik nga njëzi që ju bënë gjëmën. Ok. Mirë, faleminderit për telefonatën. Në shkëmbim tjetër në 04-234-4720 dhe 069-670-24. Kjo është pjesa e parë e programit për këtë të mërkurë të datës 8 shtator 2021, ora është 7:14 minuta. Telefonata, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Nuk flet. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund të flasim? Po. Me Klodin? Klodi jam. Jemi shumë të nderuar me Mini Shengeni, sepse krye Mini Shengeni na si fillim në ngrejti shmimi dhe mjellit e të kukës. E pe. Falemderi nga kush? Falemderit nga Mini Shengeni. Aha, thashtë të the falemderi nga ana juaj. Jo, se ju jemi ne. Po pra. Falemderit. Ka që kishe? Ikim në rëthin. Ikim se ka që kishe dhe më dhe. Falemderit Mini Shengeni. Me theksteja e fundit. Që në rritit shmimet. Okej. Okay. Ora 7:15 minuta, numrat i keni të afishuar në djathtë ekraneve tuaja. Kështu që keni kohë deri në orën 8:55 minuta për të bërë pjesë e programit. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, flisni rrugë. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Jeni? Mirë. Jemi qytetar nga Tirana. Po. Ne lidhem me trotuarin te Siri Kodra. Poliklinika numër 3, është një bar kafe. Po. E ka të blokuar fare trotuarin, të dërojnë smit e shkollës, beshin poshë në rrugë, pasë që të lëngjës shkën dhe shkollat e Siri Kodra. Ashtu, në? Të poliklinika? Po. Numër 3. Ka kohë që e ka blokuar? Ajo, ka go gjako, unë... Unë kaloj shpesh dhe një të bëjt në rrugë. E kanë dhe dytrush, një vëtë një vëtë gjithë bërë. Po pra, atë do thoje, atë të bërësin gjithë poshë, se s'ka... Po. Edhe të rridur. Po ta shojnë, falinderi që na the. Mirë pashë, ditë mirë fatë. Mirë të gjofshim, ditë mbarë dhe për ju, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Janë dy numrat e telefonit, një fiks dhe një celular
me cilët ju mund të bëni pjesë e programit, ora është 7:17 minuta. Kemi telefon? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. E ju plasim nga Vlora. Nga Vlora, po? Kam një problem të tillë me to që transmetojnë televizionet kompani që rejnë këto, jo Abkom, jo Tring, jo këto lozin me klientët. Unë kam rreth 20 vjetë që jam i abonuar për Digitalbi, edhe tani si pa gjithë keqe, thonë që këto kanalit sportive Serina atë Italisë, e pas ka marë Tringu. Po si e ka marë Tringu, kur unë jam klienti kësaj shoqërie, edhe e kam paguar para. E qartë. Unë së të përgjigjem do t'i dashur për këtë, sepse unë se kam kompetencën në durë, nuk jam as përfaqësues i kompanisë, më kupton. E kuptoj problemin shqetësimi, por duhet telefonoj te kompania për kace, për të marrë një sqarim për këtë. Mirë, shkojmë e tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Shkodra. Si jeni? Mirë, si jeni jo. Mirë. Ule pak zërin e televizorit. Klodi jam, po ule pak zërin e televizorit. Të lutna. A, Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë. Dhe të se njësë në zonë. Mirë, si ashtë problemi? Po. Mali aksis a duhet më rrit kur t'japin urdhën qeveria? Për cigaret. A po, mendova se edhe produktet tira. Po, pa tjetër. Jo, për cigaret. Po, vetëm qeveria duk mund të rritin cigaret. Jo. A ka kontrol shtetit? A ka krim ekonomik me dani kontrol? Filiali Slimsit vazhdimisht i rrit çmimet, ka 100 lek, 200 lek vjetra. Mos i rrit filiali Shitses. Mos i rrit Shitsja se. Duke marr punëzimin, me punu, më thot 2500 lek, dhe më dhoni 25.000 lek stega. Kur shkoj? Gje ishte 2480 lek, dhe më dhoni 2400 vjetra. A ka kontrol shtetit, si i bëhet? Kujt vi a qa halin, kujt... Qudi e madhe. Kërë shkrim ekonomik. Normal. A mundeni me gazetare gjo, me shku me verifikua, ku duhet me shkua, pa në shmamin marur, a shmamin aksizet. Po pra po, që rritet me vendim, nuk rritet me dëshirë. Me vendim qeveriet. Po. Po ka kohë që ndodha, po? Po, vazhdimisht, vetëm filiali Slimsit e bërë këtë punë. Ashtë filiali i Ujsonit, ashtë i Malboros. Mirë, zoj, mos ta bëni reklamë. Ashtë i lejtë e në regullë. Okej, të ta shofim. Normal, gjodi, vetëm Slimsit e bërë këtë punë. Mirë, zoj, falenderit, se ne e morët me radhën. Falenderit për telefonatën, ditë më barë bërë ju, ora 7:20. Shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje. Mirë mëgjes? Po. Alo, përshëndetje. Flisni. Lodini. Lodi jam. Para herë që po të marrë në telefon, edhe sa me zi të kapa. E, po, që të bëjmë tani? Jam një pensionist nga Malakastra. Pa, urdhoni. Kam një problem. Je banus, do me dhenë me dokumenta, gjeni të që jam në Vlorë, po i kasirova në koha e Covidit, në masin e kaluar. Edhe me erdhën dokumenta të unë sigurime shoqërore të Ballçit edhe të tjeri. Po. Mirë po më kanë ullur pensionin. Si të kanë ullur pensionin? Më ullur, radhën e parë më hoqin ato kompensime që ishin ato drita dhe për njerëzit në arkim. Po. E bëra një kërkesë, më dhanë ata të drita dhe ata për njerëzit në arkim nuk e dhanë, se unë jam pensionist i vetëmuar këtu, tani jam në Aranitës. Po, bro, kur je vetëm, çfarë persona është ke ngarkim dhe kanë hequr? Tani unë persona kam djalin, kam nusën e djalit, kam fëmijët e gjitha këto. Po ti the jam vetëm pra? Tani jam i vetëm në gjendje civile, jam i vetëkuar. Po. Tani ato dokumentat që i bëra në Vlorë atëre se dola në pension në Vlorë. Më dhanë, më kërkuam këto dokumenta, i dhashë më dhanë të kompensim. Erra në Ballës, mi hoqën.
Po. Ava që mora tani, muaj gusht, në atër se kam kaluar, para, ato pensione kam kaluar në bankën kreditin, palës. Më të kishin zbritur 6.000 lekë nga marja e pensionit që mirja për para, për tjera. Po pra, mos është nga kjo, mos është kjo e personave ngarkim pra? Mos është kjo e personave ngarkim që të është zbritur? Ata e kanë hequr atë, po e marrin. Ora është 7:31 minuta, para se të vazhdojmë telefonatën, t'jap mesazhin e rëndësishëm për sa i përket ujit mirë, të pastër me cilësi, si në burim i cili ka vetëm një emër, EcoSoft. Patjetër që EcoSoft, pasi kjo pajisje arrin që të filtrojë dhe të pasurojë me çdo mineral të shëndetshëm për trupin e njeriu, ujin që vjen në robinetat tona dhe ju po aty ta keni ujin, nuk do të zhvendoset në pjesë të tjera të banesës tuaj, kështu që unë ju them nxitoni, mendoni pak më shumë për veten tuaj. EcoSoft ka menduar për ju, por ju duhet mendoni për veten dhe për familjen tuaj për siguruar ujë të pastër, si në burim, madje pse jo edhe më të mirë. Ka një mekanizëm fantastik filtrash që funksionon aty për të filtruar ujin dhe ju e kuptoni se ne çfarë ujë konsumojmë. Nuk besoj që ka kush që e konsumon, por edhe ajo pakic. Por ka shumë të tjerë që gatuajnë dhe ju shikoni se çfarë ujë përdorni në përditshmëri vetëm pas disa muajsh kur ndrohen filtrat e pajisjes dhe që është një gjë shumë e shëmtuar. Unë doja t'i publikoj edhe në rrjetet sociale, në fakt po mendova thash mos ka ndonjë kështu në përshtjellim të njerëzve dhe lash fare se ishte shumë e tmerrshme domethënë, ajo se çfarë grumbullohet në ujin që ne përdorim çdo ditë. Ndaj me më pak lek se sa zakonisht bëni tuaj në EcoSoftin për vetëm 350 lekë të vjetra në ditë dhe nuk do të keni më merak për cilësinë e ujit. Telefononi në 067 40 40 504 dhe më njëherë në shtëpinë tuaj do të vi grupi posaçëm, por jo i polici i kompanisë për të instaluar pajisjen e cila është edhe shumë praktike. Faleminderit EcoSoft për mbështetjen. Ne ndërkohë i rikthehemi telefonatave në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Nga ky moment deri në përfundim jemi live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj, kështu që mund të na ndiqni aty dhe të na shkruani për çdo problem apo shqetësim. Mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. A mund në të regon këto tajtuhën në ndihme ekonomike? A kanë ndifishim në ndihme ekonomike? U tha, për jo. Si? U tha, them, për jo. Nuk e kanë i dashur? Që shkurë kanë? Nuk e kanë. Falenderit. A, e kuptova. Daj, po si a dërgoj do tani. Më shkruan dikush dërgoj Enertilit. Këtë, pas reklamëve të dyta. Mirë, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Du të bëm një emision me preferenca muzikore, pa tjetër. Nertil, alo, përshëndetje. Zi, përshëndetje, vla. Përshëndetje. Jam në Vlora. Po, urdo. Po... Si do vej punë këti kembe që kemi bënë, ola, e kam bërë dhe atë kërkesën e dhe gjitha 3 muaj, jam në shpi pa i lache, pa asë një gjë, nuk kam asë kush do më ndimoj o burri dhe o, 70.000 lek merë gruja pension. Merë. Shumë të merë është. Disa herë në fakt kemi qënë, ne kemi për cilë, shiko, ndonjëherë, po, gjithmonë që më thoni për këto problematikë, vërtet ndihem shumë keqë, sepse ju keni 3 muaj, tjerët kam 5, kam 1 vit, gjë që për mua është e pa justifikueshme edhe 2 ditë vonesë. Më kujton sidomos për kategorinë tuaj. Megjithatë, ne po bëmi tentativë
edhe sot tek zyrat e kempit e pror për të pyetur dhe për të marrë më shumë sqarime. Ok, shumë mirë, mëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ka në linje me sa duket. 04-2344-720-069-670-24. Jemi live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj, kështu që mund të ndiqni dhe shkruani aty për çdo problem. Që keni? Alo, mirëmëngjesi. Okay. Unë jam zhuar që në 4, thot. Gela, po flin. Fshije mesajin se mos në thonë pastaj që bëjnë emisionin orën 4, se pas ka njërës. Ka marrë kemping, Gela, po. Alo, mirë mëngjesi. Alo? Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, Klod. Mirë mëngjes. Gjithmonë kënaqësi të vizitoni, të vizitosh me juve. Edhe për mua. Jo vetëm për mirë në linë, po edhe për gjuhën që përdorni, shqip saksisht. Faleminderit. Gazetarët dhe politikanët shqiptarë thonë, kjo është një problem. Për emrin në Shqipë me vjerin e emrit. Pa, bra. Për anë, dimonit pak të në kolegët i njithmi. Tani unë jetoj më shumë në emigracion, për përvi Shqipëria më dhimë se të gjithmonë. Po? Në një faqe muri, pash një fyrje shumë të rëndë për policinë e shtetit. Po? Dhe vajta me njëherë të komisariatit një dhe ju sashtë, si lejoni të shkruhet me gërma të më dha, polici, ma, dhe s'mund të them ata. Po, po. Dhe me jep një furgjë dhe pa gëlqere të shuajuni, thash, për këto ditë që ka marrë me pushime. Nuk u shqetësuan fare, edhe është për balë institutit të statistikave, komplet faqe muri dhe shkruar. Në ashtu, o? Shkova në drejtorinë e policisë. Edhe ju thash atyre, bëra një ankesë të komisariati një, po të pak të tek juve, zot, këtë në një që... Po si mund të lejoni, do më thënë këshu. Nuk ju bëri për shqypje fare. Edhe ju thash atyre, mund do të shqetësuj një nga gazetarët më të mirë që njohë dhe të mazgjirë a i problemin, me gjithë kje këtë gjithë vejtash, të më njësë. Për balë institutit të statistikave. Për rogë dhe... Në, okej. Okay. Faleminderit dhe juve. Mësoj dhe kolegët, mësoj. Qitë të mirat, faleminderit i dashë. Faleminderit për vlerësimin. Shkojmë me telefonat tjetër në 04-2344-720-069-670-24. Mirë mëngjesi. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Jam një pensionist. Po. Dy burre grua të dy jemi në pension. Po. Edhe për kombesimin e dritave. Njerit ja japin, kurse tjetrit jo. Po jo, pra jo. Po kush ju ka thënë që e marrin të dy? Urdo? Indeluar, nuk e marrin të dy pensionistët kombesimin e dritave. Nuk e marrin të dy. Kombesimi i dritave është përcaktuar në ligj që merr vetëm pensionisti që është krye familjar dhe kontrata është në emër të tij energjisë elektrike. Po. Po. Kështu që merr personin po që ka kontratën. Tash ju detyrimi ndaj shtetit i paguaj të gjitha. Po, po, patjetër. Me të gjitha me njërin me tjetrin. A ka mundësi unë të paguaj gjitha këto detyrime? Cilat? Me 250 mijë lekë dy veta. Kjo është pjesë tjetër pastaj. E para. E pa. Dyta. Kategori e tokës që kam unë. Është kategori e 5 gati një 2000 metro, kurse tjetra është e gjithë kategori e 7, që nuk je pasë edhe një gjë. Po, ajo nga kanos, kemi që bëjmë. Po.
edhe të gjithë njerëzit ku kam qenë në punë atë ndërmarrje, marrin 8-6.000 gruaja, 6.000 burri. S'ka shans. Për energjinë elektrike? Po, energjinë elektrike. Zero shans. Urdhon? S'ka shans, them. Kompensimi, kompensimi i energjisë, po jo për tani i marri thot. Po mima i mund thot marrë edhe 1 milion lek, po kjo çfarë do të thon tani që e para i dashur, se kjo është e përcaktuar në ligj që kompensimin. Kompensimi i energjisë elektrike merret nga personi, emri i kontratës duhet të jetë në emër të pensionistit, të burrit ose të gruas shërnsi kat, paktën të njërit. Po. Dhe kaq domethën. Nuk ndahet ajo pastaj se janë edhe kushtet e tjera që përsa kohë ju njëri e përfitoni. I keni plotësuar që është ardhurat vetëm nga pensioni, mos keni persona të tjerë, mos jeni në punë etj etj. Kështu që hiq ato merak sepse kompensimin e energjisë elektrike e merr vetëm krye familjari dhe që një ndër kushtet është emri i kontratës, të energjisë duhet të jetë në emër të tij. E po kompensimi i energjisë elektrike sa lek është? Është 6 deri në 12.000 lek. Varet nga familja. Po. Të tjerë të marrin 12. Cilët të tjerë? Urdo? Ku jetojnë këta të tjerët? Të gjithë njerëzit ku kanë punuar me atë ndërmarrje marrin 12. Po s'ka lidhje me punën. O i nderuar, nuk ka lidhje me punën. Më kupton? Nuk ka lidhje kjo. Po jo, po kjo ka lidhje me energjinë që harxhon, me banimin ku e ke, me tokën ke apo jo. Janë disa elementë, më kupton? Ore, po tokën po them pra që unë tokën e kam të kategorisë 7. Çfarë si kam oj dashur? Po të them, nuk ka lidhje me këtë, me kategori 7, apo tëndën e ke, a e ke tip gjithsesi në çdo rast. Po, si është pas vetë të dëgjoj se po, kategoria pa, të them, mirë, mirë, ka. Po, mirë, ka. Po, e qartë. Okej, okay, dashur, faleminderit tani, se shiko, që është misioni pa mundur, unë e di, bindja e njerëzve dhe mbushja e mendjes për diçka që është kështu apo është ashtu, se një moshë të tillë, pra një moshë të tillë kanë fjalën pas edhe pas 18 apo 20 të 20-tave, nuk ka lidhje me moshën e tretë, por kur të brumoset diçka është e vështirë për t'u shkallëmuar. Ndaj nuk do të tentoj që t'ju bind, por do të tentoj që t'ju informoj mbi këtë. Ne janë disa kushte pastaj që dhe nëse ajo tokë e juaj është e kategorisë 7, pastaj jep janë dikujt tjetër. Do të shpëtoni nga taksa, nga këto gjitha. Mirë, do të ndalemi në telefonatën tjetër, jemi edhe në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, na shkruani edhe aty. Alo, mirëmëngjesi. Urdhroni. Alo. Alo. Po, dëgjoj, si dukse. Po, si jetë, ç'kemi? Si e ka donk. Ke unë fare, po thot në rëtilin kufje. Si, të mua se pas në të dhe prit e prit me Fornar, që në tona qyris Fornar, bëj rrug, mos jep lek. Legalizo, mos jep lek. Shë të vazhdo. Në i lek do japin, thuja, po. Ku, po, përjënë, po, të shirë. Shumë të talë me një, më bon 30 vjetë që talë. 30 vjetë. Si me notë klotë, i dashu klotë, sëpse Unë e kam dhënë mendimin tim për këtë, edhe njëri më tha, ti tha që flet për 7501 duhet e torësh nga spaku, më tha para ca ditësh. E që të standarde më bëllë. Qesha dhe usi ty. Po, mirë, për shë. Ka dhe në një shumë skandalosë, sepse skandalosë. Ivanit merë shumë i skandalosi. E, po, zatoj të tokë me tjetërit, arë që kanë zatu, po të gjato dhe shtetit dhe nuk shli kujdo. I bo si i bo. Po bra. Merë tu, shli kujdo. Merë atje shli kujdo. Jo, a ishte si ty që ja kanë marë, po si ty vetëm kaqë, se nga truri nuk ishte si ty. Po mirë, bro. Nuk ishte faje, po. Duke sigur ja u kisha marun pronat juve dhe ja u kisha dhe në tjerve. Në këtë. Pronat i... Në gjithë si ty dhe ishe bo shtetë në dhe. Nuk të lënë këtë. Tashin këtë gjithë shumë kjo do. Tashin vetëm detyrime kemi ne. Po, pra po. Drejt atë e drejtët. Kush është shfrytëzon, kush ti dhe kush merë gjahë, unë tha. Kjo është qatërë në ditë, është një që nuk do shpeqoja sot.
shem gazet atje, për legalizojmë, legalizojmë tu, legalizojmë atje, legalizojmë atje. Po, unë më vlajt dashu. Të se doli dhe kjo, se zume përmene e politarës, të që ke qefë, në rusë i kap qefë, të thonë të rejtë. Jo, jo, në, shikoni se ndoshta më keni kesh kuptuar dhe kjo pjesë. Jo, nuk të kesh kuptuar. Unë, jo, jo, më keni kesh kuptuar se mua nuk përpëlqen artikulimin në publik i njerëzve dhe e folura. Kot. Por jo për t'ilustruar një shembull, dhe përmendi me emër patjetër se kjo është mos e normale, se diçka që e kam bërë unë për shembull, do ma thot dikush emrin, do e përmend në këtë kontekst, unë s'kam asgjë. Unë kam me flamuj që marrin njerëzit dhe i valvisin nëpër studio televizive, qoftë edhe virtualisht, që këtë s'kam për ta lejuar kurrë për sa kohë jam këtu, ëh. Po kjo është gjë tjetër. Pastaj për fajet, për mëkatet që kanë, do i themi se ta kam thonë kjo. Po nuk meriton të veshin bluzat bardha. E po. Të veshin zeza. Të zeza dhe shumë të erëta. Edhe të erëta, sepse si që kanë zemër, ashtu të i veshin, mi fjetë, se fondi ky kryetari bashkis, unë nuk kam pronë aty ke atje, nuk jam për të dhune të shkavu flatën në një të minë. Po si e pas në bloku të i kujtë që i s'ke likuidu për në armë, dhe. Po bra. Do të japim leket në atyre, sepse ashtu për ti para se ta bosh, bëhe, sepse ti e shetë, ke dhe kurë dhe arë, një kujtoje kushe ka ati, që e ka në ta të tansit, jemi leke, pasaj bëhe ti muzeje, bëhe, se të angeni nga të rona gëndu, ose gjëtë njëri. Dhe shumë e bukur e ati e në marë në makjet. Nuk ka si të rona shumë e bukur është, për nuk është majtona. Që është panikje. E së ti dhe e fut i kunja ti to ka i me thot. Ku nga gjithë ti në një. O Klodi. Ku e gjithë, fix ku e gjithë. Po ku e gjithë pra në shistë, të shi do të filloj nga shteti që zbatoj ligjit. Normal. Shqatë të temo ty përbesh falenderive. Falenderit ty. Dhe shumë respektit. Qo shmirë, shëndet. Në si stafë, si gjithë. Falenderit shumë. Në gjithë të mirat. Mirë të shkojmë me tjetër telefonat në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Hajde mua be që keni nisur, hajde. Jemi live edhe në Instagram. Ishi 3 u bët 2. Do ngelli një. Alo, mirë mëgjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje me Klodin dhe gjatë. Klodi jam. Flisni, zotëri, Klodi jam. Alo. Po. Klodi, si ja kalon, mirë. Mirë. U kam parë për një aty probleme. Më thuaj. Të parëm për legalizimet. Mhm. Kam parë një 6 milion lekë, dhe kam parë dhe certifikatën nga 87.000 lekë. Po? Lasë nga Vlora. Po. Dhe gjithon ishë kam këtu gati një 3-4 metrë, e kam arë, dhe vetëm sa kanë gritur si kula, kur i të ndetë, kanë gritur vetëm kolonat, ndërsa unë përbi gati 16 vjetë që kam në shpi dhe si kam marra koma që si kapë. Po, shikoni kjo. Urdo. E parë në s'ka lidhje me komshiun fare. Jo, t'kuptoj. E. Që mos, që jo, t'ishtë një këtë merak që pse ka bërkyrë, se në më thëmë, aty të ty për shumë mund t'ka loj një rrugë. Jo, jemi barabartë, jemi një linjë dhe kupton e kam ngjitur në plan. E kuptoj. Ideja është që ka lidhje me, nuk është shkak pasojë që do i bëj komshit mbetë mua, nëse. Ke pyetur gjatë kësaj kohe se pse nuk del certifikata apo jo? Patjetër, edhe dje vajta pyetem, më thaj që nuk e ka juristja, i vjen një kemi bër vë në ato AV0 kupton. Ja 10 sot ato, thon pa lek ata po ato na 15 lek, mund të kenë dikur 30.000 lek vetëm ato. Edhe për të dytë, e gjinjerën e takova... Në emër të kujtë është bërë aplikimi? Kure keni bërë aplikimi ju dhe njëherë në vitin 2016, më të? Po. Në emër të kujtë, në emërin tuaj? Në emërin ti, është Shpëtim Koçi. Shpëtim Koçi? Po. Nga Vlora, në qytet? Po. Okej, mirë Shpëtim. Faleminderit. Shumë faleminderit. Nërtili është i mirë, thëtë, po nuk futet live. Nërtili ti duhet telefoni për punën, kështu që ngella. Ndion Muhaj, okej, okay, për shëndetje.
Mirë, 04-2344-720-069-670-24, jemi live edhe në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, mund të ndishtë një aty, bëni edhe pjese thashe themeve, apo jo? Ja, si janë është. Alo, mi mëgjesi? Alo, mi mëgjesi, Klodi. Mi mëgjesi. Kjero është në. Që falim diri? Jem një pensionist invalid dhe trajton në pension. Pa? Në dishtë të di për këtë kompensimin në energjisë elektrike, po unë gruan e kam në punë, në takon apo në punë? Jo, i dashur, nuk ju takon, sepse të ardhurat duhet jenë vetëm nga pensionit familjes. Jo. Jo. Faleminderit. Faleminderit dhe juve për telefonatën. Do të shkojmë me tjetrën në dy numrat e telefonit, 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, mi mëgjesi. Mi mëgjes? Alo, përshëndetje. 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 Me Klodin dhe shumë. Klodin jam. Përshëndetje. Urdhoni. Do flisni apo jo? E mbyllim dhe presim tjetërën, po Eldi mi mëgjes. Telefonata, përshëndetje. Alo, mi mëgjes. Mëngjes. Urdhroni. Po di. Po. Alo. Flisni. Flisni, ju lutem. Klodi Karaj. Po. Flisni, zotri. Mëngjes, Klodi. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. E tham një herë, bra. Ashtu nga ka mund të sa i lidhje. Ashtu, ë? Për zotin. Ashtu dukem nga televizori. Jo, jo, je i mirë, je i mirë. Ora, të punojmë neve ty e je shumë, shumë i qetë. Ja shtu, ha? Po, Klodi. Po, unë e shoh veten këtu nga studio, nuk e shoh nga televizori, kështu që prandaj ju pyes. Klodi. Po, më thuaj. Ora, kam aplikuar atje në Thien për shtëpit. Për shtëpit. Për çfarë? Për ta ndërtuar? Jo, jo, kam aplikuar për ma certifikatën. Da, kuptova. Legalizim apo të hipotekës? Po për të marrë certifikatën legalizim. Në prostar fjerit jam unë Riza dhe Miri. Po Riza, edhe? Edhe në Sorolasin, jo sot po nesë po bëjë 10 vjetë. Riza dhe Miri në kërkoj një certifikat, mbyllë parati, mbyllëm. Po ke pyetur gjelë kësaj kohë? Po ja do t'i bëjmë, do t'i ashru, ja të përcjelin di unë, asasem. Nasë rolasin. Riza kush? Riza dhe Miri. Në mbrostar, e? Mbrostar. Okej. Okay. Miri, Riza? Amanët, Riza dhe Miri, atë. Okej. Okay. Atë lutem shumë, se unë do ikin të tje dhe më ka da njeri për qitur. Po pa qitikat. E, s'ta me njeri. Po. Falenderit, giveaway do bëjmë kur kemi më shumë followers, ha? Mi mëgjes se i kam kushurirat e mija, se mbaj mund. Po të gjithë mirë janë kështu që... Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mi mëgjes. Jam një zonë të zëgjeshore. Kam po vaksinë në AstraZeneca. Mm-hmm. Dhe jam ka dhanë shumë komplikacione. Të lojtë? Çfarë komplikacionesh? Do të më dy të se vaksinën s'u ne bën. Doktoresha familjes më thoi. Po. Flisni zonë, pse nuk do prisni? Sa do Pfizerin. Po s'mund të bësh. Nuk mund të bësh dy vaksina të ndryshme zonë, nëse ke bërë të parën tjetër, s'mund të bësh ndryshe atë. Po doktoresha tha bëhet, po nuk njihet në sistem ajo. Si nuk jet në sistem, çdo më thon. Ti duhet bësh tani dy të tjera. Jo. Që të marrësh dozën e dytë ta mund ta bëjnë shpajzë. Po pra, po certifikatën si do e marrësh? S'ke si merr certifikatën pastaj. Kur bën një ndryshë, një ndryshë. Problemi se më duhet certifikata. Po pra, bëj dy të tjera tani edhe. Ose bëj një AstraZeneca ose bëj dy të tjera. Me rekomandim të mjekut, mos. Kam shansë, kam vujt shumë nga ajo, nga mfitë gjë, po kam shpëtuar. Që të themun?
Flisim me mjekën e dashur. Ajo ju udhëzon. Mos miri. Faleminderit. Ne do shkojmë në pak publicitet e rikthehemi sërish në pjesën e tretë të emisionit. Na ndiqni. Përshëndetje. Po. Jes kam një pyetje. Patjetër. Kam për të dy dozat e vaksinës Sinovac, po nuk e di tani, a është e pranueshme ta bëjmë dozë të tretë? A kjo është me rekomandim nga mjeku pastaj? Vetëm me rekomandim nga mjeku. Po, patjetër. Shumë sepse ka disa elementë që lidhin me to, është krijimi i antitrupave pas dy dozave. Po, e kam bërë dhe antitrupat dy sot kam gjetë. Pak paske. Se shumë pak për pra dhe morë. Edhe, po jo, me dëshirë, do më thonë, thjesht duhet të pyetur mjeku dhe kaqë. Por që s'ka asgjë. Unë kam përshtypje që ky proces, kjo gjë do të kthehet në rutinë pas s'po them muash, por pas disa vitesh dhe do bëhet një vaksinë normale që do vaksinohemi shpesh. Shumë. Si vaksina e gripit. Nëse, ama s'do të hap nga këto debate pasi do filloni pastaj me teoritë se kam me ty e kam me shumicën. Sepse njerëzit janë të ndarë në Nertiti për shembull nuk e bën. Gjallë në botë. Unë prejt një vaksin një tjetër. Që nuk e dit nëse do dalë në njëherë. Unë për vetën time e kam bërë, pa tjetër. Erindi nuk e bënë, së është pak i dobut. Dhe ka frikë. Erindi është regjizori. I emisionin një ndërë, se janë disa në fakt. Kë kemi tjetër. Kush është lartë? Po pra, Erindi. Dhe, po, me gjitha të, ajo që vlem pastaj në fundë të ditës është shëndeti. Gjitha kemi parë se çfarë ka ndodhur dhe vion në fakt të ndodhë për shkak të koronavirusit, sidomos personat të cilët kanë sëmundjet e tjera bashkëshoqëruese duke stimuluar dhe koronavirusi humbi jetën shumë shpejt, edhe nga komplikacionet ngjashme që kanë qenë më përpara në fakt, por gjithsesi vaksina për sa kohë është i vetmi produkt, le të themi, që ndihmon në fatalitet dhe në përkeqësi të gjendjes shëndetësore për njerëzit, patjetër që duhet bërë. Për çdo gjë, kudo në botë, do të ketë teori nga më të ndryshmet, do të ketë teori për mua pa lidhje të tipit që ne po na vendosin çip për të na pasur në kontroll. Ndërkohë që mjafton të bëni një provë, të flisni jo më shumë se sa 5 minuta për një palk puc, po themi, me miq tuaj, dhe kur të hapni rrjetet sociale, do t'ju dani reklama sponsorizuara për këpuc. Bëjni një provë. Dhe që këtu lind kundër përgjigje atyre që thonë që do na vendosin çip, që për çfarë duam çipin. Kur e kemi në telefona, e kemi në ambientet kurrime tjera. Pra jemi të monitoruar gja. Nuk ka kush interes të punoj për da vendosur qip si kur të ishim pitbull. Që hiqeni nga mëndja thjesht kjo për mua do të bëhet një vaksine për hershme për njerëzimin dhe nësë është e vleshme për një kohë të gjatë për të shmangur fatalitetet nga koronavirusi dhe nga mutacione që mund të ketë, që të keqe ka që ta bëjmë. Dhe në kohë të sotme, kur kemi shumë informacion, imaginoni, kur ne kemi qënë, dhe ju të gjithë, keni qënë fëmi, kemi bërë shumë vaksina, për cilas kemi pasur kursësi asin lojë informacioni. Fare, zero. Ku jemi sot? Nese, nuk ka gjë, se cili pastaj është e drejtë e ti përsa ko është trupi i vetë, ka disa kategori që do bëhet e detyrueshme për të shmangur edhe infektimin në masë, por me gjitha të këto djen diskutime që do të shtrohen edhe në ditët e javët në vazhdim. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Mirëmëngjes. Urime për emisionin. Faleminderit. Nga Lezhë flas. Po. Do të flisja një çik për këto çmime dhe rritjen e çmimeve që është bërë kohët e fundit dhe po pritet të bëhet nga furnizimet me grurë që janë këto, si ndigjova televizor. Jëm një invalid i moshës 63-64 vjeç, kam punuar shumë në tokë dhe kam një pension qesharak.
Ta shi këto, rritin e qmimeve në një gjojmë që ke nafta që vjenë të ushqime, të drita, të ujte. Gjithë kënë për rritin ka 500 lek, përra vetëm 500 lek vjeta, unë 90.000 lek marë. Logaritës e sa asortimente që mund të blehe dhe gjitho familje që i kërkon dhe se sa del shuma në fund dhe unë bije, pa mos me lekujtu drita dhe ujmë, unë bije në rrës 20-30.000 lek të vjeta. Po bra. Tashi kam një vërejtje po pranove, jo për ty personalist, as për emisionin... Edhe për mua, s'ka gjë? Jo, atë që ta ke, po ta ke, do ta spisja okay. Pas te hezitimi. Por që kam një vërejtje për një pjesë të gazetarve që bëjnë kronikat në teren. Që flitet aktualisht për rritje pagas, jam plot si dakord se edhe paga ma minimale, këtu duhet jetë më, jo ma pak se 500.000 lek, ajo e punëtorit fasonerive. Por që nuk e shof një herë, nuk i ndigjoj në për televizionë që thonë në gazetarë se aty është zëri që mund të ndigjojnë se zërin tonë nuk e ndigjojnë. Faleminderit për ju që na kini lënë këtë dritare që komunikojmë plasë, vetëm të shprehna, se bise plasëm në barkë, pa mos më shprehme me kërkonë. Kusë nuk me dhe veshën të shumë faleminderit, u jemi te për me njërë. Por që një pjesë e gazetarëve që mos largohem nga jo se thana kohën, se do flasin edhe të tjerë, nuk e ngrenë problemin e qeshjes të pensionistëve. Ne kemi kontribu mërdha për këtë qytetë. Unë kom punu më vite minjere. Tashi, unë të përkrahëm me 90.000 lekë invalidë. Kutët mërë dritat, kutët laj ujtë, kutët laj mërë edhe ato ilaqet. Nuk e kuptoj se sa ja dhe veshin qeveria zërit popullit të që për mua është në nivelin zero nga të gjitha forcat politike, pa dash të hyjat në pjesë, ajo së me intereso fare, se cila. Po që nga kanë da një shtres, tepër, të zgaravitur, si mund të thëmë, ma, përdori një emër që du, një emër tim negativ. Pra, gjyna, mërë, janë prindrit e atyne që sot drejtën qeverin. E qartë. Mirë, falenderit juve për telefonatën, falenderit për shëndetje nga Peqini Bëkurti, shpëtimi mirë mëngjesi, po mirë mëngjes gjithve. Kozbandushit, ja vetëm numër telefonit, Gela, nëse do. 04-2344-720 dhe 069-670-24, janë dryma tanë telefonit me cilë mund të bëni pjesë e programit, ora 8-6 minuta, kjo është pjesa e tretë, jemi live edhe në Instagram në profilin tim, Klodi Karaj, mund të nashkruani edhe ty për... Çdo problem që keni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni zonjë. Kam një me vaksinat. Po. Jemi me kundërshti për vaksinat. Pse duhet ta bëjmë vaksinën me detyrim? Kur ne nuk se kemi ajë të nevojshme, pse nxitojnë këta jo dozë parë, jo dozë dytë, jo dozë tretë. Jeni në punë, çfarë bën? Jo, unë në, kam një muaj që kam dalë në pension. Në kuptoj, po se keni detyrim, pse keni? Edhe tani, po na detyroi fëmijët, na i kanë bërë fëmijët me stres, i kemi në punë, i kemi në arsim, edhe, o, do bëni vaksinën, o, i keni në punë, që është kjo? Në kuptoj, jo, në fakt, kjo nuk është gjë mirë, pa tjetër, detyrimi, sepse në fillim kështu u tha, dhe tani po shkon drejt asaj që unë nuk e bëj me detyrim, po ti po pasur vaksinës, futesh dot market. E kupton? Që praktikisht është, jo po them kështu që autoritetet kanë deklaruar edhe në fillim që ne nuk ta bëjmë me detyrim, por megjithatë nëse nuk e ke vaksinën ti nuk do marrësh dot shërbime të tjera, që praktikisht është me detyrim, mjafto vetëm fjala mungon të detyrim. Nëse e para, pse domethën çfarë fëmijët, ne kemi po, në punë. E kuptova. I kemi në punë, fëmijët janë bërë me stres, nuk duan ta bëjnë. E kuptova zonjë. Edhe për mua është që secili duhet të marr vendim vet për ta bërë apo për mos e bërë këtë. E para, e dyta, pse jeni kundër, mund ta di kot? Pse jam kundër vaksinimit? Unë kundër vaksinimit, ne këto që kemi dëgjuar. Me cilat për shembull? Jo, ju kanë pikë gjaku, jo gjëra, kanë shkuar gjërat më të, i kemi dëgjuar shumë na, edhe këta që kanë bërë vaksinat, kanë qenë shumë të stresuar. Po jam më pyet mua, zonjë, se unë e kam bërë për shumë. Po, e ke bërë? Po. Po një, varë dhe në imunitetit trupit, apo jo? Po pa tjetër që varë dhe imunitetit trupit. Dhe personat që kanë merak apo frik, personat për shumë që kanë merak apo frik, le ta bëjmë me detyrim, nuk dua, mund mbaj përgjigje. Dakor, mëso, dakor, patjetër, po thjesht po bëj bisedë normale për të pyetur dhe për të kuptuar që pse ju nuk doni ta bëni, po pjesa e detyrimit dhe unë jam dakord me ju se cili di vetë çfarë bën. Kështu është. Shumica e popullit që nuk duan ta bëjnë. Jo, është pakica e popullit. Ne këtë jemi kundër, nuk do, ore,
Po në jetën time un po të dua. Dakor, më jep. Patjetër. Patjetër, patjetër. Patjetër, patjetër, absolutisht po. Patjetër. Ne kemi të fëmijët. Mua vjen mi bëjnë fëmijë të di. Pse i kishin bë? Janë në punë, madje në punë që na e kanë punat. Nuk donin ta bënin. Edhe bën janë bën një çik. Çu? Janë si të mërzitur se se ta i tham se bëre pse këtej. Vaksinat. Nuk ka gjë zonj. Zonj, është vaksinuar 85% e popullit amerikan. Po le të vaksinohet, pse do ta bëjmë detyrin vaksinën? Është vaksinuar 100% e popullit izraelit dhe po presin vaksinën e tretë. Në rregull. Unë kam të vaksinën e detyrimit është kjo? Po jo më zonj, hiqe pjesën e dashur, hiqe pjesën e detyrimit që jam dakord me ju. Patjetër, por thjesht po them këtë pjesë që nuk vdes njëri nga vaksina, harrojeni, lëni di teoritë konspiracionit të njerëzve të cilët nuk kanë asnjë lloj informacioni. Por thjesht dalin thjesht dhe dalin në media për të marrë famën e tyre. Mos i ushqeni këta njerëz. Po jo. Besoni të shkenca. Te popujt e tjerë ngrihen kundra vaksinimit. Cilët popull? Gjithë populli janë dhe. Ku zojnë? Ku ngri? Cili? Cili? Po janë Gjermani, Franca. Cili në Gjermani? Po zojnë për çdo gjë gjithmonë. E dashur, për çdo gjë dhe ju e dini, do ketë kundërshti, patjetër. Çështja është që këto kundërshti ose do të marrin fund për një kohë të caktuar duke u bindur se kjo është, shikoni ka një gjë, ju keni fëmijë apo jo? E that. Po, po, patjetër. I keni bër vaksinat kur ishin të vegjël. Patjetër. A e dini ti se çfarë lloj vaksinash ishin ato? Dgjoj, më përpara vaksinat kanë qenë shumë të mira dhe kanë qenë të kontrolluara. Po, në kur shkenca ishte, kur ju thoni kështu që kur shkenca ishte në vitin 0, vaksinat ishin të mira. Tani që ka evoluar shkenca, vaksinat janë të këqija, se do na vdesin ne. E kupton? Tani. Unë me këto vaksinat unë nuk dua ta bëj. Pse do detyror më detyrojnë? Pas tjetër kjo mos e bëj zonj, patjetër mos e bëj. Unë jo e jo një herë. Jo. Un kamalin e fëmijëve. Se nuk, janë tri. Po, nuk do të gjej gjë zonj. Mos u Mora, hajde, e mbaj vetë përgjithsin. E kuptova. Po pra, po ti infekton dhe tjerët, pastaj është kundër përgjigja. Po të më vjen keq për këta që janë studentët, po çunatrin nuk duan. Po bra. Nuk duan dhe detyrim, pse i bën fëmijët, i kanë bërë fëmijët, më shumë bëj bëjnë me stres këta, po stresojnë fëmijët. Po të kanë bërë vetë tons. Unë nuk e bëj skuq. Kështu që okay, mirë zonj, mirë, okay, se u futëm në një. Fëmijët edhe te mësuesët i bëjnë me detyrim. Okej, okay, mirë zonj. Të pjesë dakord, deri diku mund të bijem. Dakord. Pastaj për sa i përket atyre teorive, pastaj mos shiko, dëgjoni shkencën, mos dëgjoni ata që interpretojnë shkencën. Kjo është e gjitha. Shkenca posta po vjen po përparon po. E kuptoj. Për vaksinimin un jam kundra për veten time, okay. Jo me detyrim. Mos e bëni zonj. Jo, mirë. Mos e bëni. Mos e bëni. Shumë faleminderit. Faleminderit juve dashur. Shëndet. Dhe mos u shqetësoni për fëmijës, nuk do t'i gjej asgjë. Jo, ty të lumë dëgoja, edhe ata që i kanë bërë. Ja ku jam, zoj, nuk më doli asnjë bri në ball, asnjë gjë tjetër, kështu që Inshallah, marr gjitha dhe gjithë të mira. Okay. Faleminderit, faleminderit. Do shkojmë me tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndetje. Shëndetje. U flas nga Durrësi. Po urdhoni zotëri. Zot me përshëndimin e bukës, për fokrajit është shumë e ashpër. Për fokrajit, nëse për qëtë, është nërmanje. Për të tjerë se vë në rethuaj. Ashtë nërmanje. Këtë vetë e kam për ministrin e bujësis, se ministri bujësis e kloket përgjësin për këtë smime si ngejten. Oh. Ja falen nga Durrësi dhe shkën në qytetin e Tiranës, po si se zhën një pacient ka unë gjatë, apo të mojtë si ka një zhvëllim bujësie, vetëm ka ferra. Edhe po bra fiks. Parishtore. Gjitha këta feministi s'ka për t'i drejtu, për t'i drejtojnë dikastet që i kanë përgjësin. Dhe i fam feministi që ta si njësë të vënën të aftë, që ta bëjnë të tjënë, jo njësë paftë. Po. Si ka mërë që si në panveja, si në vjeshtë, si mos dali një e me folë ministri bëjësis për bëjësin shqiptare, për drejtojnë Shqipërisë. E para, e dyta. Kam për legalizimet. Legalizimet kërkoj si tje njës të ri si t'i bëjnë legalizimit e popële shqiptare si të vjetëri a të punojnë vetëm në seksera për të zhvatë këtë popël fukara. Dhe gjithë fukarit kanë njëllë pa bo legalizimet. Këto legalizime, su këmë besenë Shanghai o Kina,
deshet borshi për të 30-27 vite dhe pa të bën gjithë fugarët nuk i kanë bën gjithë ato i kena kufijar gjithë ato që kanë pas pasuri lekun e kanë bën të nësa qërë kanë jetë të këshu e shillin pa e fjere kërminisit me të reqi okay. Kër të jepet punësia të asëgjën këtë popull që ka fukara në Shqipëri. Shumë mirë. Falenderoj shumë për telefonat. E treta, një minutë. E treta, okej, vazhdo. Mos më nxita. Jo, jo, mos kefaj. Unë nuk nxitoj, vetëm nxitoj u pak tit, lutem. Po, kërkoj për rrugën, për rrugën Kërfuzi. Po, ti këtë kështë thënë parë. Disa e kina po kërkesa, kota disa mui, si e kanë fëllu punimit dhe i kanë lërë për gjësë. E kanë mush më ranë deti, po si mushin kanalet, që në hapë qysh me patin e punës, jen hapë me një thërësit 4 metrë, me 6 metrë gjësi, e a mush më ranë deti. Më ranë deti nuk mushit kanalizimet, mushin me qakull, me gurë, pa nej, kërkoj, një ekspertis të kontrollojnë të verifikojnë që ku është salimi. Po jo, disa e kina po këtë kërkes, dhe asë një e nuk ka një komision të verifikojnë e ka lënë punën për gjys, dhe ka një, sepse popi ka fundështu dhe ka një ka lënë heshtje. Ky fond ka nga shteti, e ka pu kërministje dhe Roma këtë fond për të shërbi popi dhe shqiptarë. Dhe pa e firje, vetën për një ndërë kërministje, të zbatoj nërshi, asë një gjo, pap, që e shashtë e mëllën, fond në ndërë hana ata, dhe popi një elet, pap, në ujnë atë zeza. Ke dhe pjesë të katërt, apo ikim? Jo, jo, ka pa tjetër, sepse duhet respektojmë edhe pak moshën, no? Ju jeni në qikë më të mëdhej se unë. Dhe unë jam këtu për t'ju përgjigjur ju. Nëse, ja, dëgjo pak, më dëgjo se më nga smove tani... Dëgjeme shumë dhe menje. Më dëgjo se më nga smove tani dhe më dëgjo. Nëse ne këtë gjë do t'a kishim bërë sa për t'kaluar adhën, unë besoj që nuk do më merë të kush në telefon çdo ditë. Dhe emisioni do mbyllej. Apo jo. Dhe në ato raste, kur duket, sikur ne e bëjmë për të kaluar radhën, nuk e bëjmë për të kaluar radhën, por i marrim njerëzit dhe sqarojmë pas emisionit, sepse koha televizive është e shkurtër apo jo, dhe nuk mund të zgjidhet dhe nuk mund të jepet përgjigje se cilit për kaq kohë. Dhe po të shohësh telefonin tim, është i gjithë me mesazhe, komunikimi me njerëzit. Më kupton, kështu që në orën 9 nuk mbaron emisioni, në orën 9 fillon. Dhe vazhdon. E kupton, kështu që atë sa për të kaluar radhën, sa për kështu, mos e ki më merak se nuk është sa për të kaluar radhën. Dhe njerëzit e kanë treguar dhe vërtetuar vetë që kjo nuk është sa për të kaluar radhën. Me zgjidhjen e problemeve, problemet që kemi zgjidhur, i kemi transmetuar për treguar që zëri juaj dëgjohet e tjera e tjera. Ka dhe raste ku nuk zgjidhen, por jo për fajin ton apo mungesën e përkushtimit ton. Dakord? Sepse edhe kjo që thatë ju, ka një gjë, problemet me kanalet, me rrugët, me infrastrukturën, në për zonat të ndryshme e tjera e tjera, që janë vërtet të rënda për komunitetet ku jetojnë dhe për balën çdo ditë me to, nëse pas transmitimit në media të problematikës që ju thoni, në rasin konkret të kanalit apo jo, nëse pas transmitimit në media aty do të shkonte dikush përfaqësues institucioneve për ta rregulluar, unë të jap fjalën që vetë personalisht do bridhja në gjithë Shqipërinë për të evidentuar rrugë të pashtruara dhe të amortizuara, po ta dija që të nesërme do të shkonin aty fadromat e institucioneve për të rregulluar. Por nuk ndodh kështu. Kur ne transmetojmë diçka, një problematik, dhe nuk ka reagim, kjo nuk është fajë jonë. Dakord? Kështu që sa për të kaluar radhën, unë dhe ne nuk e bëjmë. Unë dhe, ja, fjalia e fundit. Sa për të kaluar radhën, unë dhe ne nuk e bëjmë, sepse këtu jemi në punë. Dhe për sa kohë paguhemi për këtë gjë, nuk na lë kush të bëjmë sikur punojmë dhe të bëjmë sa për të kaluar radhën. Dakor? A mund ta bëni në hyrje? Patjetër. Në hyrje kjo. Hmm. Të marrësh një eksperiment ta bash ti si gazetar të rrugës të Kërfuzit tashish, as mush më ran deti, as falca. Fondi ka nga shteti, nga kryeministri, dhe kjo total me këtë rrugë. Ma thënjë, unë mendova se do thoje diçka të re. Mendova se do... Këtë gjithë sakë të verifikojnë. Po dhe me këta, edhe kërkej balafashim, pa i
Okej, se 10 minuta në telefonat. Falenderoj shumë për telefonat, mendova të thoj diçka tjetër sepse këtë e the. Suksese kombëtare thotë Gela dhe përshëndes gjithë milanistët. E ti me Milanin, ha? Okej. Okay. I përshëndesin. Edhe madrilenët. 04-2344-720 dhe 069-670-24 janë dy numrat e telefonit me cilin mund të bëni pjesë e programit. Edhe sot, ora 8:19 minuta. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Desha të thosham për nga dy probleme shumë të vogla që i kuptojmë neve moshatarët që kemi gjepin pa një kokër leku me një pension 100.000 lekë. Po. Tani të gjitha ne po i maj vesh i pongrije me ushqime, me mjëlle, me buke, me dreki, me qajnë e stacian. Po bra. Tani baza jone është kjerët e qeveria. E përgëzojmë e diramët të bëj një qeveri ashtu si me dona i. Tani do flasë për dojnë problem se mua së më intereson asë qeveria së opozita i dashur. Po, në, të jetë në shërbim të popri. Të, me 100.000 lekë që marim në pensioniste fshatë të kodrinor malor, të përbalo që të ngritje qëmimi e që të mërshme. Po. Tani, a, ne im bajmë sytë në televizori, e thejmë qa do bëjmë ministri e bujësis, qa do bëjmë ministri e ushqimit, qa do japi kërë ministri që të qesëmi shpirtërisht. Ne jemi shumë, shumë të terrorizuar me ngritjen e çmimeve. Se qa do bëhet, se kjo do bëhet një zotë për e di, ne s'po mani vesh asë gjese qa po bëhet. Atere, qeveria nuk do të fejnë gjumë, kur merë vesh se një diçka i vete nga popli që është kundër dëshirës popli, dhe rëndon ekonominë e popli. Me një do të ngrijet, të mlidhet, të marrë vendime. Popli pranon. Jo kështu të kasandisim i ndenjë pikën e fundit, pasi hajtë të mlidhet që qa u bëhet. Për këto është për neve shumë rëndë. Kuptova. Ne nuk shikojmë, një ministër që të qaj një halë në media. Mm. Opo me një gazetarë për të tjetërumë. Gazetarë, bravo të qofë që na japi këto sinjalizime. Se ne peqemi të shkretët. Po. Nësë mani veç. Falem dhe, zotë. Falem dhe, juve. Inderuar, qofë shimirë, ditë mbarë. Shkojme telefonat tjetër, mirë mëgjes. Urdroni. Nuk kam nëjë problem kushe qarë për vete, kam pare. Por më bërë përshytje ai krasini që i bërë asaj gruas me vaksinën e fëmijë. Dhe vërtet më bërë përshytje që tua që ta ka asosha të vaksinën e këtë vaksinën e sotme, nda sot që atërë edhe që tua që të ta fejë mund është. Jo, po së më ke dëgjuar mirë, ë? Është krasim shumë i dobë. Po më ke dëgjuar gabim. Më ke dëgjuar gabim, po një sekundë, së mund të lë... Jo, po së mund të vendosësh në gojën ti me gjëra që nuk i thash. Jo, po ja, të ta them se të kam përballë, do të ta them si i thash apo jo? Po e dëgjova mirë. Po jo, më jo, se ke dëgjuar mirë, se të thash, unë jam këtu tani, si. Kur e thash, isha dhe unë këtu. Dëgjo, jo, një sekund tani se të ta them si e thash. Dëgjo, po të flasim të dy njëkohësisht, unë dëgjoj më shumë. Më dëgjo pak, si e thash. Unë nuk krasova fare, s'kishte lirë krasimi, por e kisha të siguria dhe të informacionin që kishim. Dikur dhe kemi sot, ka qishte, si shte krasimi, vaksina, sepse qëllimi i vaksinave për fëmijët e vegjël dhe qëllimi për sot është i ndryshëm, si mund ta krasojmë? Dhe ideja ishte të siguria dhe të informacionin që ne kemi për diçka. O kupton, dikur, para 30 vitesh, nuk ishte ky informacion që është sot. Bijem dakord apo jo? Ndërsa sot, njerëzit janë më të informuar nga media, nga rrjetet sociale, nga kërkimet që mund të bëjnë internet e tjera e tjera. Krasova vaksina, se s'kam si ta krasoj. Dakord jam me... Je dakord tani, po. Por të gjë. Atëre, unë kam atë që ajo vaksinë më banë akoma gjallë, që të mos vaksinë atë të kukurozit, apo e... Po, po kush e tha të kundërtën? Unë, po e them. Jo, të kundërtën e kësaj, kush e tha? Kush e tha të kundërtën e kësaj? Nuk thash që... A, po hapra? Po jo se më the krasova, unë s'krasova, unë thash tek informacioni. Ja, sepse po të kishim këto dyshime sot, ne çdo ja u kishim bërë fëmijëve tan, apo jo? Ato me është 6 muaj që të ka vaksina. Dakor? Po? Je, ja që 6 muaj ka... Po? Lerë të bërja e vaksinës. Ashtu, Ose, kurse ajo vaksinë vazhdon të kunën të bëjë punën akoma. Po. Në të mbajë imunitetin tim gjallë, se mund. Po, prandaj zëfruthi njerëzit. Kështu që ajo gruaja kështë të drejtë që sot mirë se ti që unë nuk jam për atë
Po pa tjetër, pa tjetër që si janë përgjithër. Duhet të shuash edhe tjetër. Cilën? Që kjo vaksinë nuk e ka sigurinë për se të të bëjë. A ishte pa sigur. Unë s'mu të them atë për sa ku e kam për vetë. Ma pa mirë që në më... Unë. Për të e rishas një e për sigurinë. Êshtë dëshire se citit, ma nuk ka lidhje, për sa ku nuk është detyruar. Pa që në dëshirë ti, më shuash të të bëjë vaksinë. Ua, po pse më të që, ej, oj dashur, ti nuk je, shiko, njeriu nuk është që e njeftot, pa e ndjenja, pa emocione. Nuk është e thonë që kur të thot dikush, qoftë ky dhe një gazetar, që unë mendoj që bëje, ti s'do shkosh tani në poliklinikë ta bësh, se ti nuk je dele. Kur them ti e kam fjalën për njerëzit. E kupton? Unë e kam bërë vetë dhe u sugjeroj njerëzve që të shohin anët pozitive të kësaj, jo anët negative. Në fund të ditës dhe në fund të çdo diskutimi, pasaj se cili ka të drejtën e vetë për të bërë ti doj kokë rraj qefit me trupin e vetë. Dakord? Si do mas kjo situatë nuk është të kokë rraj qefit. Jo, të bëjt që ti doj kokë rraj qefit me trupin e vetë, por unë them që më mirë se sa 4 apo 5 dopi oraki që pinë, më mirë të bëjnë atë vaksinën, të shpëtojnë nga fatalitetës, se sa të çmendin trut e kokës. Dakord? Po që për mua se unë, po që se e bërë vaksinën, që ka përka 6 muaj, po e zë përserit e që përdimri, mua s'ma vlenë. Të vlenë, se ke antitrupa i dashur. Ka shkoj trupin, fare kot. Aman, se do bëdë i vrim kështu, o zoni aty në trupe dhe... Nese, në fund, e thashe dhe je në fund të ditës se cili bën që të doj me trupin e vetë. Dakor? Mos e bëj, i dashur, të lutë, mos e bëj. Mos e bëj. Po tani u binde që unë nuk krasova vaksinat pak më herët, besoj u binde apo jo? Jo, unë u binda për... Se unë nuk krasova, e kisha tek informacioni, më kupton? Jo, krasin. Se shikoni, do më thënë, e di qar ka një tjetër debat që është debati më skizofren në gjithë botën, dhe me këtë do të ambyll pjesën e vaksinës, është vaksina për fëmijët 1 vjeç. Në më thonë, dalin këtat që duan të bëhen të famshëm me kundra pedal, pra kure gjithë bota është për vaksinën 1 vjeç tek fëmijët, dalin 2-3 pseudo studiues që s'ja kanë haberin fare, dhe thonë që vaksina 1 vjeç të fëmijët ka probabilitet e lartë që të prek autizmi fëmijët. E kupton, do më thonë, qarë se ku shkon bota dhe ignoranca e pak njerëzve që... Po, në të njëjtë situatë ndodhemi dashur. Dhe di kush është qëllimi? Që këto vaksina që janë sot thjesht do bëhen të përhershme për njerëzimin, kaq. Dhe kjo është një biznes i pastër dhe kaq është. Pastaj vdesin njerëz, do vdesin 7 miliard. Nuk do bëjmë më fëmijë, apo kështu s'ka lidhje fare kjo. Kto janë pesë me hiç kur thot populli. Por megjithatë secili e thash edhe një herë bën si të doj me trupin e vet. Po për sa ko. Okej. Ç'të dëgjoj. E kuptova. Paka shumë më fal për shtënë se fjalë popullore është një çifti. Ashtu po nuk tendë do gjer. Okej. Dakor. Ço diçka ka pas. Nuk ka asgjë, po nese, do më thonë është problem që dëgjohet pakica dhe shmite. Me gjitha të s'ka gjë, se cili bën atë që beson dhe që ndjen në fund të ditës. Po, kjo po. Kjo që ndronë, po saj përket asaj, pasaj do vdesin njerës, do është populluar bota, është populluar. Ka mekanizma shumë të tjerë, më pak të komplikuar për t'i zhdukur njerëzit. Kështu që njerëzit zhdukin veten nga aksidentet, nga duampirja, nga alkoli, zhdukin veten njerëzit. Kështu që s'ka nevojë për stimul. Po, okay. Më keq se kaq s'kemi ku shkojmë sklavëruar më, po gjithsesi. Faleminderit për telefonatën, ne shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e katërt dhe të fundit të programit. Jemi live edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Dhe nëse doni, me që se u bë pak si debat kjo, një vetëm së fundi në rrjetet sociale, por edhe sot në fakt në program, them që të bëjmë një kështu, kush është pro dhe kundër vaksinimit me vaksinën kundër COVID-19, shkruani aty në koment, jemi live në profilin tim në Instagram Klodi Karaj, dhe në fund, pastaj, piku 2-3 minuta para përfundimit, lexojmë edhe përgjigjet. Telefonata, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje.
Desha të flasë për të punën e rritjeve të qmimeve. Po. Se është shumë e drejt, kanë të drejt e gjithë para folësit, i të shumë veu, e me infekcion shumë të vogël, dhe kanë filluar ke gjirat e shportës, ke shekeri, ke mjeli, ke vaj, ke makaron, dhe më në vaj, njërë shgritur 50%, nuk e di që bëhet kështu. Po. Po të gjitha këto i kemi dhe nga brënda dhe nga jashtë. Nga gjitha anët, dhe? Nga gjitha anët, po nga sulmoni shumë si shqiptarë, sepse ne kemi unë kokën dhe imi shumë servilë. A, po, po. Disha të pyesh një qikë shoqen, juritin. Kë? Shoqen, juritin. Ambasador në Amerikane. Po? Në ka ardhë në Shqipëri që po nga bënë kajtë ndere, kajtë të mjërë, të ndërëmë shumë. Të dutëm. Sepse kjo shoqe, na urdhëron të sot manën e një gazete, që cilë do duhem, cilë do respektojmë nga politikanët. Po vjen shumë kejtë, na pyshin nga Amerikanët se cilë djedhin, cilë nuk djedhin. Se kuptova, si ishte kjo se? Ata e din kush u shërben, dhe ata e din këzë jedhin. Dakot? Nuk e kuptova, për çfarë e keni fjallën? Po dhe kemi fjallën, sot sot e gazeta, që populli shqiptar, dhe më thënë të nuk ka prob në të lidhe me sa liberishën, me parti, me parti ashtë tjetër, të liberishë ashtë tjetër. Aha, nesë. Të bëj një prova jo zonjë, të bëj një prova jo zonjë. Faleminderit se ne nuk jemi për politikë tu dhe për... Gjo është kanë lidhje me partit politike apo me individ që përfajsojnë partit politike. Ne jemi këtu për njerëzit të thjeshtë dhe kaq, dhe më thonë. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Galezha, tla. Po. Kemi aplikuar për tërmetin atje të këtë bashkia Lezhës. Po. Të bashkia Lezhës, po. Dhe njësë për në pyjtë kushfara, s'për në thëjtë kushfara për t'jivë kontrata së gjënës. Qëfarë kategori është domi? Domi është dëse tresh. Pra për të riparuar? Po. Ne keni gjetur firmën e ndërtimit për t'a reguluar? Jo, flisë gjë në thonë që japim 5 milione, 3 milione, nuk e di se që... Po pra, për para kësaj duhet gjendet edhe firma që do bëjnë ndërhyrjet në banes. Nuk e di pëse si ja u kanë thënë këtë. Nëse ke mundësi... Shkoni në bashki zotëri, sepse aty do t'i thonë që duhet edhe firma e ndërtimit që do të merret pikërisht me riparimin e dëmit. Kjo është një ndërkushtet për të marrë paratë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëro. Dhe jo, kam aplikuar në Pogradec për një qeverikat toke. Po. Kam paguar dhe lekët, kam për të tërë ato. Mirë po... Do të kthejmë përgjigje, do të kthejmë, po bën ja 4-5 muaj, as përgjigje, si mund të... Kur keni shkuar për erë të fundit, dashur? Kur keni shkuar për erë të fundit? Kur? Për herë të fundit, kur keni shkuar, them? A, s'kam shkuar, e tha, do të tërdoj... Duhet të pyës është inderuar. Shkoni pyës i njërë dhe pastaj në thoni që... Sepse ndoshta ju japi do një përgjigje që... Mund të ketë do një problem, mund të jetë në shqyrtim, më kupton? Pra pyës i njërë vetë, pastaj në kontaktoni edhe ne për... Më rastet dhe tila 04-2344-720-069-670-24 janë dyrmat ta në telefonin me cilë unë bëni pjesë. Jemi në minutat e fundit emisionit, po ashtu live dhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj. Mirë mëngjes, telefonata, përshëndetje. Alo. Mirë mëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po e desha të pysë për këtë ridërtimin e qytetin e Kruës. Nuk ka vazhduar hiq fare. S'ka filluar fare, he? Hiq. Janë prishur palatë, unë përshemë më ka prishur palatë im, edhe asë t'i lojgje. Jeni me qëra, besoj, me bonus? Po, me qëra, jena, po, më të shirë... Jo, dakor, nuk e thash për ta justifikuar, që mirë që jeni me qëra, dhe thjesht ju pyeta për ta ditur. Po, të lutëm, nëse po. Ka mundësi, a mundë të interesoni pak? Po, mo, se kemi pare... Por, besoj që do të bëhet, për sa kohë është. Do bëhet. Sa më shpejt, do ishte shumë mirë, në fakt. Respekt. Shohim, faleminderit, edhe për juve, po ashtu, ora 8:36 minuta, 04-2344-720-069-670-24. Mirë mëngjes, telefonata, për shëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, Klodi. Mirë mëngjesi. Si
jeni? Mirë shumë, po juve. U dëgjoj çdo mëngjes. Ashtu ë? S'ka ditë domethënë që s'na dëgjoni. Sa ngrem nga gjumi, vetëm tek juve e hap. Po mëse, ti mund të ngrihesh në orën 5 nga gjumi. Shumë faleminderit, ë? Më thuaj, nga telefononi ju? Unë Avlora. Nga Avlora, po. Kam qënë 18 vjetë që kam ardhur nga Greqia, kam dorëzuar një dokument të Abi Bank, edhe nuk po më kthej përgjigje. Qa dokumenti? Unë nuk dua ta bëj publike atë qenëna jote. Ma le një numër telefonit e regjia atëherë. Po. Dakord, mos e bëj telefonin. Atë falë të zotit ty, ore. Faleminderit. Zotit të ruajt. Faleminderit shumë. Mirë, Klodi. Faleminderit. Sa keq që... Ok, faleminderit, zoj. Faleminderit, Erti. është keq vetëm, Gela. Ne, po, pse nuk votuat pak këtu te komendet në Instagram? Jeni pro apo kundër vaksinimi? Se është interesante, në fakt, për të ditur dhe mendimin e njerëzve. Kështu që live këtu te profili me emrin Klodi Karaj mund ta ndiqni, ta shohim se si është trendi. Ka mund të drejtë apo bëj shaka. Telefonata, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Ora në raport të folën edhe këta paraforcat në rritjen e çmimeve. Po mirë, ke qeveri nuk e shes se ekonominë që ka sot. Ta ora që i krijon edhe këtine në mundësi kontorit kraut, ta është rrogat ditin e 26.000 lekë. Po edhe nimën ekonomike që ta apë kranë sociale apë pensione. Po. Po? Se për investimet 100% 9-0, jënë 0, po 9-0 janë. Qartë. Po bëhet nga investim me këta letë të omeri, që kanë bëhet të kena gavon bota dhe i kena staf për që pagu. Brez mas brezit. Po nga 10 vjetë. Ta kam thonë edhe asnjëra që një kokër qakull nuk është thotë në përrup e mrenshme të lagjeve. Unë jam në dushti. Po bra. Të drejtë ke, faleminderit shumë, hideruar, faleminderit për telefonatën. Kledi thot 50-50 për vaksinën. Unë jam pro, thot Gabrieli. Eno, po, është pro. Alma, pro. Ivo, po, pro vaksinimit. E, për që keni shumë pro, është dhe urime për emisionin. Ok, farinderi pranvera, me ndovaj që do kështë dhe në një. Ja, dhe u futë dhe Nërtili. Dhe se Lami thot pro vaksinimit, e kemi Nërtilin këtu për gjithu që kërkuat, ja ku jeni. Që pati që u futë kështu? Live. Ok, unë jam... Je shumë i poshtër. Ok, e la një komend Nërtili aty, dhe tani do largohet. Po edhe jeni... Thot pa tjetër. Një tjetër në tilë thot është kunder. Okej. Okay. Mirë, presim telefonat. Edhe Xheni është pro. Okej. Okay. 04-234-720 dhe 069-670-24. Jemi live edhe në Instagram në profilin tim. Klodi Kara, jam kunder vaksinimi, thot Rogerti. Okej. Okay. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, zonjë. Përshëndetje. Po, kam marrë dhe një dyja të tjera në lidhje me një tokë që nuk ma e potekon kjo kadastra e fjerit. Po, çfarë ju thot? Thot që është tokë pasurë dhe u kam lënë numrin e telefonit. Po, nuk kam marrë përgjigje, në base mund të keni dhe në përgjigje. Do të ashtu në telefon pas programi, zonjë. Sepse nuk e di për momentin, unë nuk jam pro për vaksinën, ne kam shumë frikë, thot Prandera. Okej, okay. Klea pro. Është tjetëra i brelal, këtë thot Gela, e di, thot. E ty e ka. Jo, e kam e atë tjetën, së është nga Korso, e thot nuk jam aji studios. E dim. 04-234-4-720 dhe 069-670-24, jemi 15 minutat e fundit, mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, zotri. Dhe që në pysim pak për të situacionit e bujtis me fjallkarin që i këpallja, atë njërë të ja. Ka pasu një loj amnistie, me gjitha të është shumë specifike dhe
personale për, për se cilin për jush, ndaj duhet të shkoni në drejtorit rajonale ku banoni të sigurimeve, sepse ka një përcaktim të tillë ligjor. Faleminderit. Edhe juve faleminderit, do të shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Edhe Leoni thot po. Pro, do më thonë. Okej. Okay. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Pa tjetër. Kam gjirokaza, po pas kam bërë një godin. Kam bërë tokën dhe kam tërtuar një godin, që toka para 15 vjeç. Kush? Kam tërtuar godinën dhe toka që kam bërë nga bashkia. E keni tërtuar ju vetë? Po. Po, dhe? Ta një kanë kjo dokumentat. Më kam 50 vjetë që kam dërtuar për të legalizuar të mjetë të aluizit. Mm-hmm. Kam paguar ca lenje, gjerë 7 milek, nuk e di që paguar në tjene. Më mrapa më dërgojë një shkret që të paguar rrët 1 milion lek tjera, nuk e di që si regull të paguar që aqyri. Po, tani si regull, nuk e di si është si regull, po nuk keni pyetur që pse duhet ta paguar i këta, apo të qfar? Po, dhe paguar si taks ndërtimi, ku të që më thonë. Nuk e di, duhet të informohem në këtë pjesë, nuk e kam iden se si funksionon ata, ashtu kështu që. Në fakt kam dëgjuar që kryeministri ka ndërtuar ashtu që do të bëjë këtë gjë fare në të gjithë. Duhet të pyes për këtë, nuk e kam iden në tarifën specifike, kështu që s'mund të jap një përgjigje tani, më kupton? Do të mbetemi në kontakt. Mirë, ora është, faleminderit për telefonatën, ora është 8:43 minuta, 04-2344 720 069-674. Bëj vaksinë, thot Gjelan, erti, se nuk e ke idenë se sa mirë ndihesh, thot, jam shiko mua. Shikojmë ty se bëjmë fare, pëste. mirë. Okej. Okay. Nesti, thot, për televizor jashtë. Po, thot, për brenda jo. Okej, okay, përgjigje interesante. Po ju tjerë, si mendoni, duhet apo nuk duhet? Jeni pro apo kundër, no? Vaksinimin, me qësë është edhe temë aktuale, do tjetë për një kohë të gjatë, kam përshtypjen. Mund të shprehni mendimin tu në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, pra jeni pro apo kundër. Shumë mizin e komentëve kemi lexuar. Unë jam pro se i kam bërë të dyja, thot, për vete, Pfizer, po pasi problem, thot, thot Ulzimi. Unë mirë ndihem, thot, se e kam bërë, thot, Nertili Korçë. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodo. Urdhroni. Si kalon mirë? Mirë shumë. Ej, po ata që s'bëjnë vaksinën në vlla, ata kanë leprin në bark, nga frika. Po më shiko, është edhe legjitime deri diku frika, se domethën përball kakofonis që me të cilin janë përballur dhe vazhdojnë që të përballen njerëzit, është njeriu përball vdekjes. Duhet të marrë një vendim, sa e kjo nuk është lodër. Po pra, ja si thot Emilioni, thot, si një njeri që është pjesë e sistemi sanitar, jam pro, thot, absolutisht. Unë, dhe pse do shkenstarë, e kam bërë dhe okay. Familja ime i ka bërë, gjithë komplet, se ruaj njëri tjetrin, jo se është diçka, kush e disë qarë. Po pra, unë jam pro, se për pjot dikush e kam bërë, kështu që s'mund t'jem kundër dhe ta bëj. Jo, jo, normale. Se duhet mbrosh edhe vendin e punës, se kështu i kanë bërë këta të ashi. Një më jo, unë mbroj vetën time ratë parë, pas e vendin e punës. Po, normale, bra, unë se të ashi i vonë e kanë bërë këta. Po t'jem mirë me shëndet e mbroj vendin e punës, kështu që. Ajo është normale, normale. Jam kundër se kam frikë, thotë Tefta. Okej, ka frikë. E dyta, unë këtyre çmimeve më burë. Shumë probleme. Po sa u gdhim gjezi, urit shmimi mërë burë. Po pra. Një kilo makarona, një pako makarona, urit me 100 lek nga mërëm darket që dha televizorit sot më jesë. Zdo të flasim më përritje shmime, se përritet më shumë. Shqin gjezi po të azemë, bajta ke tregu poske me dreseja, e pyta njëri për kuriozitetit, thashme, sa i ke këto breket, thashme, sa janë rrit me 1000 lek, sa nga 1500 janë bo... Ashtu, edhe ato që s'hanë. Qa thume, i thashme, një ke menda për jo, sa përpse vetëm buka o rritë në sa mu,
orit në sheqeri, tha orit e në orizi, tha e orit gjitha, tha. Që ke për dëllati, tha pëse kam dalë për tjumë këtu, tha. Mire ka. E kryove skenën, bravo. Falemderit shumë. Për është bërë estrat më kloto pa e bra, e. Po, bra. Falemderit. Gjithë të mirat, falemderit juve për telefonatën. E po pritna se s'po ka pritmi. Mirë është ta bëjmë, thot, po s'na i mbanë. Okej, okay, Daniel, që të bëjmë, Daniel? S'ta mbanë? Po kiu vla, mu t'ke të rrëri që të vaksin. Po, be, me tre ose më shumë gishtë. Okej, okay, mirë mëngjes Eliona. Po, Eliona. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Urdhoni. E dërësha të komunikoj pak me Klodin. Klodi jam. Mëngjes. Mirë mëngjes. Flisni, lutem. Amo, Klodi, që kemi? Mirë. Jam një këto nga Shkodra, një fshatar nga një fshat Bluda e. Po. Edhe kemi një problem rrugë këto ke shkolla. Po. Edhe këto është një rrugë si gjatë dimrit, dhe me thonë nga minja së kërkush nuk mundet me kalu atë. Po. Mos të dëgjoni vetë nga televizori, zotri, ju lutem. 15 metra rruga. Po. Edhe e kanë lënë krejt mas dyre. Po. Jeni ankuar? Po, na regjistroj tash, bashkia ka ardhur 1-2-3 herë, po nuk ka bën si lloj. E kuptova. Po mirë, ta shohim, ta përcjellim. Po jemi ankuar sa herë, po nuk ka asherë. Ta përcjellim shqetësimin. Faleminderit për telefonatën. Bona thotë, unë jam kundër vaksinimit sepse kemi dëgjuar që edhe ato që janë të vaksinuar kanë humbur jetën, atëherë pse duhet të bëhet vaksina? Okej. Okay. Mendimi juaj edhe ky. Do të shkoj me tjetër. Telefonata, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. E ke bërë klasë? Klodi jam. Klodi, përshëndetje, Klodi. Po. Ja shumë shumë i mirë. Faleminderit. Po, ti ndihmosh edhe të bekop. Shumë faleminderit. Ka përgjigje të mirë, luma e nëmëve nusën që t'ka. Faleminderit. Jam nga Belçi. Po. Edhe ne në stacion, tu kemi një kablor, edhe i them vazhdimisht atyre çunave që vi, po na rregulloni ti stacionin e Euronews-it, ju lutem. Se nuk e, se unë jam vetëm atë shikoj, e kam qenë vetë mua edhe rrim shtatë dhe e gjoj. Mi po ata nuk, jo nuk e kap, jo nuk e kam fut, jo Belçi nuk e kap stacionin e juj. Nuk e di që kanë këta, kanë gjelos di këta drejtën atë. Qa do shikosh atë, nuk... atë të këtyre, të Belçit, që kanë nuk vetëm kanë këtë Shqipëria. Po e kap, e kam parë, unë e di që e kap zënë, shu që. Jo, këtu nuk ka lagja, jo njemi këtu ke lagja ta fanë, edhe nuk ka asë njëri. Ashtu, e? Jo, nuk ka. Që di e madhe. Ju lutem, Klodi, na ndihmoni se e kemi qef këtë stacion. Ta dëgjojmë. Ta dëgjojmë dhe shokët e tu dhe stacioni juaj. Kë do ndjojnë? Na dëgjojnë stacionin e Belçit që gjenien. Unë e di që ndiqet. Kështu që jo, nuk ka, nuk ka. Megjithatë të pyesi. Të ndjoj ty, ta stacioni e kanë vënë këta ose kanë. Okay. Unë e shikoj televizionin tim çdo ditë, nuk e kanë vënë. Okej. Okay. Mirë, faleminderit zonjë që na informove, patjetër që se do na bjerë rasti dhe mundësia. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, ti. Urdhroni. Dëgjoj, unë kisha një problem me pensionin e mami. Ka dalë në vitin 1993. Po. Me 60% që i kanë dhënë atëre. I ka dalë pensioni atërshëm 30.000 lek. Edhe tani ajo ka ardhë këshu gradualisht duke ungritë. I ka shku tani ke 150. Mi po me këto që kemi zgjuar në gazeta që të ndu të rishikosh. Vile sa e ka punuar edhe pas shiko, pensioni. Shiko, rishikimi bëhet me kërkes tek drejtoria rajonale sigurime shoqërore. Më kupton? Vetëm aty bëhet...
Kërkesa për këto vite që ka punuar 8 vjet pas pensionit, pasi ka qenë pension. Atëre, nëse ka punuar 8 vite pasi ka qenë në pension. Ka punuar me siguracion. E kuptoj. Po tash foli mami pak ja foli. Po më thuaj. Alo, çfarë? Po urdhoni, urdhoni zonë. Përshëndetje. Jo. Thuaj. Unë kam punuar që te 14 vjeqe në kooperativë në Buqësore. Jam nga Debolli dhe kemi andër këtu në Elbasan, atëre me burin. Edhe kam punuar, i kam artë gjitha në librezës. Ku kam dalë 50 vjeqe, kam qenë bufetjere në Talurgji, më dhe fund kam qenë dhe parku në Alvane. Po. A ti dola dhe bazhova punë. Ja? Po, po të gjoj. Edhe bazhova punë, pastaj që s'kishe punë atje një 2 vjetë, në dhanë një tokë, ta kam sen gjene prapë, 337 metro katrore. E kuptova, për blidhe pak, zë, të duke. Punë, edhe blive një barangë të afrë shtëpisa, atërën unë 8.000 lekë mërë një pension. Edhe të lëba dhe barakja, pagoj një siguracione, që nuk isha ku tja ishtë një. Djali ishte u shtarë, edhe të tjerit qenë më të vejgjilë, edhe punova vete, gjerë 2003-shin, e kam paguarë sigurime. Sot ato së mënisen, djallë ne kam pa punë, asë ati si njëpër, asë mua, unë marrin 160.000 lekë, si emër si e keni usoj? Kam punuar të rjetën, kam punuar. Si e keni emër? Ha. Emër si e keni? Ha? Emër i zonë, si e keni? Ha. Hoj, se nuk... Emër i, si e keni ju? Emrin zonjë, të lutem. Zëngjine Ago. Zëngjine Ago. Zëngjine Ago. Ok. Po babaj? Dhe kështu, të shi... Emri babaj, zonjë, të lutem. Emri babaj tua, ju lutem. Agji Oja. Ok. Mirë, faleminderit për telefonatën zonjë. Shkojmë me tjetër telefonat ndoshta të fundit për sot. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Shëndetje. Përshëndetje zotri. Dëgjoj, mirëmëngjesin. Po, mirëmëngjes. Doja të flisja për vaksinat. Po. Green Pass i Evropës nuk është i vlefshëm për Green Pass në Amerikë. Si si? Edhe Green Pass, po? Ajo pasaporta që bëhet në Evropë, po? Nuk njihet në Amerikë. Duke qenë të njëjtat vaksina, kjo do të thotë që kjo është gjithë një lojë që po bëjnë Big Pharma edhe të tjerët, edhe njerëzit nuk e kuptojnë. Mm-hmm. E kuptuat? Atëre, në që ose ti bën një vaksin në Balkan, kjo vaksin nuk të njifet në Evropë. Kështu që, ku janë vlerat e këtyre vaksinëve? Si vlerat e vaksinëve? Vlerat e vaksinëve rratë parë është për shëndetin. Në radhë parë është për shëndetin, pastaj për lëvizje. Jo, për shëndetin, ku kompania që prodhon vaksinën, nuk të jep garanci më shumë se 30% për vlerën e vaksinës. Jo. Ka mundësi doktor të japin 95%. Nese, nuk është kështu. Nuk është kështu. Jo, po nese, okej, okay, falemderi se është vonë për të hyrë këti debati tani, ne jemi në fund, ora është 8.55 minuta, kështu që dilema hapësire dhe departamentit lajmeve për informacion, kështu që ne kaq ishte për emisionin e sotëm. Falemderi gjithve që u bët pjesë e emisionit, si për mes telefonatëve, ashtu dhe për mes mesajëve, bashkë rita komi në orë 11 në edicionin e lajmeve. Qofshi mirë, ciao.